Pjesëtarët e policisë e Gostivarit gjenë në periudhën prej orës 14 deri në orën 22 me urdhër të gjykatës. Kanë arrestuar personat S.A. 25 vjeçar dhe A.A. 54 vjeçar, E.H. 37 vjeçar nga Gostivari dhe A.S. 60 vjeçar nga Bellovishta për vuajtjen e dënimeve me burg. Pas arrestimit ata janë sjellur në burgun e Tetovës. Mbrëmjet orës 20 pjesëtarët e policisë së Gostivarit kanë arrestuar 43 vjeçarin nga Gostivari me iniciale DN, i cili rreth orës 17 në oborin para shtëpive të tyre është sjellur në mënyrë agresive dhe me sem të fortë ka kërcënuar vllaun e tij 48 vjeçar. Ai është mbajtur në stacionin policor në Gostivar dhe i është konfiskuar sendi i fortë. Është duke u zbardhur rasti dhe ndaj sulmuesit do të ketë padi adekuate. Pjesëtarët e policisë Gostivarit rreth orës 22:45 minuta në fshatin Llakavic kanë arrestuar 43 vjeçarin në sën nga fshati Balindoll, i cili me traktor ka transportuar dru përgjegje pa dokumente adekuate. Traktori është marrë ndërsa drujt janë dërguar në hapësirat e ndërmarrjes Parku Nacional në Gostivar. Pas zbardhjes së rastit do të ketë padi adekuate. Mbrëm në ora 5:50 minuta, pjesëtarët e policisë të Tetovës në rrugën 121 në Tetov kanë arrestuar personat me iniciale M 42 vjeçar nga Tetova dhe AM 29 vjeçar, që të dy nga fshati Bogovin, pasi që në një kazino kanë prishur rendin dhe qetësim publike. Janë sjellur në mënyrë agresive dhe kanë dëmtuar pajisjet në objekt. Janë marrë masa në zbardhjen e rastit dhe do të ketë padi adekuate.